Ky emision mundësohet nga Novaric Academy, e pozicionuar me zyrë në Tiranë dhe qendër trajnimi në Shkodër, ofron trajnime profesionale afat shkurtra dhe afat gjata, të cilat përgatisin punonjës të aftë për tregun e brendshëm dhe tregun e jashtëm të punës, duke rritur mundësitë e punësimit të shpejtë dhe të sigurt. Me një numër të lartë biznesesh partnere të gamave të ndryshme të shërbimit, ne mundësojmë ndërmjetësimin e punës brenda dhe jashtë vendit. Shikues të televizionit Star Plus. Jemi sërish së bashku si çdo të martë dhe të premtë në emisionin Tonight. Sonte kam 4 të ftuar special. Janë të rinj të shkollave të mesme të qytetit të Shkodrës. E ndërkohë po filloj me prezantimin e tyre, është Eleonora Lumshi, është nxënëse e shkollës së mesme Kolid Romeno. Mirëmbrëma, mirëseve. Mirëmbrëma, mirëse gjetur. Është Ujeza Dibra nga shkolla jo publike ose kolegji Marif. Mirëmbrëma, mirëse. Mirëmbrëma, mirëse gjeta. Është Endri Enea Lulaj. Enea Lulaj nga shkolla mesme profesionale Petër Maringer. Mirëmbrëma, mirëse. Mirëmbrëma. Dhe Endri Leshi është nxënës po ashtu i shkollës mesme profesionale Petër Maringer. Mirëmbrëma. Unë ju falenderoj që erdhët në emisionin tim, vonova paksa me emrat e të ftuar. Unë nuk jam mësues, jam më gjithë dhe nxënësave emrat, por ju falenderoj që gjetët kohë. Atëherë, ju prezantova se në cilat shkolla jeni. Do dua ta filloj me Eleonorën, me që e prezantova të parën. Te shkolla Kolid Romeno është gjimnaz klasik? Po, gjimnaz shtetëror. Shtetëror klasik, pra cil profil? Përgjithshëm. Gjimnaz i përgjithshëm. Po, i përgjithshëm. Në cilin vit? Jam vit 3. Jeni vit 3? Maturante. Po. Domethënë tashmë jeni maturante, sipin klasa 12, ë? Po. Klasa 12. Okej. Po pse zgjolle këtë shkollë? Them drejtën, në Shkodër ka shumë shkollat ndryshme. I na tu fokusu shumë edhe të shkollat private, por mune me thonë që edhe shkollat shtetënore japin mundësin shumë të mirë në zonëzve të Shkodrës për mundi shumë mirë aty, me gjejtë vedin, me gjejtë andrat e tyne, profesionet që dojnë me vazhdu, edhe pse jo mundi të qetë pas shumë stres edhe me vazhdu në se cilin shkollë, sepse kanë bajagi vlera se cila për shkollave këtu në Shkodër. Sa nxënësa janë në klasë? Ne jena 20 nxënës. 20? Po. Ma shumë djemë apo vajza? Pak ma shumë djemë. Pak ma shumë djemë. Po. Vajza? Atëherë, unë jam, si që prezentu dhe ju më parë, jam të shkolla Marif. Shkollë ju publike, ndryshe prej asaj që përmendën Eleonora. Them drejtë nga kanë zgjallje prindve, dëshira e tyre që thjesht me pas një punë sa më të rregullt, edhe mendoj se performancën e njëjt e gjejmë në përtana shkollat, por te si shkolli publike prind kanë dashur me siguru këtë rregullsinë e sistemimin e orëve që mund jek, si më thonë. Pra, domethënë, është më rrec si shkolla. Pengon. Mendoj se është diçka më produktive për ne si nxënës, që edhe me në disiplinë. Po këta rregullat e këto, kështu brenda orëve mos me dal par prindi pa njoftu prindin ato mbledhjet. Mendoj se është e nevojshme. Unë kur kam kryer shkollën e mesme kam qenë paksa më liberal tani kështu. Atë ku kam mbaruar, për yllën kur kam mbaruar, po. Rinia soqme, mendoj se ka nevojë për këtë disiplinën edhe me ja ushqy që është tash rregullin, edhe me i tregu deri diku limitet. Edhe mendoj se nëse fillojmë që është shëna në gjimnaz deri diku vet disiplinohen, edhe fitojmë përgjegjësi për atë që ne bëjmë. Enea, po. Cil vit? Unë jam viti 3, pra në shkollën profesionale, si që thotë edhe ju. Edhe jam bërë pjesë asaj shkolle që në klasën e 7, ku ka kanë më tepër për një dëshirë prindve, se unë nuk e kam pas aloj idenë krejt mirë.
qarë shkolla austriake që të ofron. Po, prindë kanë pasi një mundësi shumë mirë që unë me mësu diçka që shkollat e tjera në Shkodër nuk ta mësojnë. Edhe gjithashtu për mundësi që të ofron masi marrën shkollën e mesme, me shku jashtë, ose thjesht me pas një profil që të asiguron bukën e gojës. Sot, që sot, ta. Do të vite vendimi për sot, do zgjidhshe prapa të shkollë apo në shkollë tjetër? E kisha zgjedhur prapë shkollë tjetër. Po? Unë jam gjithashtu të shkolla përëm. Një bashkë një klasë? Ja, unë jam një vit më i vogël, pra jam në vit të dytë. Dhe arsyeja pse kam gjallë shkollën Peter Maringer, arsyeja sepse që i vogël kam pasë dëshirë me ushtru fushat e tekniks. Pra informatika, kam kanë shumë interesum në fushat. Po pse të pëlqen ka shumë informatika? Sepse është një fush ku njeri ju eksperimenton. Edhe tregon potencialin e vet thjesht me një program ose me një website. Edhe më duket diçka shumë e bukur kjo. Pra ka bukurinë e vet brenda. Po. Si çdo gjë ka bukurinë e vet. Ujeza. Ti tashmë je në cilin vit? Unë jam në vitin e dytë. Je në vit dytë. Ke filluar të mendosh se ku mund të profilizohesh më vonë pasi që të përfundosh shkollën e mesme? Çka do të studiosh? Ke fillu të bësh planifikimet? Mendoj se deri tash, deri diku e kam planifikuar që unë du me arrit, edhe jam të pjesa të fusha mjekësis, edhe gjithë që ka lidhje me të. Dhe me thonë, është allë ingjinerja biomedikale, apo dikt e tjera, laborante. Po, synimi është dhe me thonë të shnëcijo. Pra, ajo që me sa shifet është që ti më shumë jetë tek ato shkencat eksakte e fokusuar në shkolla. Pra, këto shkenca tjera, shoqërore, po flas gjuhë, letërsi e këto, nuk është se i ke shumë me qef, apo? Nuk është se i ka më shumë me qef, se shaf që interesi jam është më i gjonë të pjesa e shkencave egzakte, por që për sa kohë që janë pjesë e programit, duhet më njek, alë më nëjës janë alë ata, kojnë rëndësine ty në performimin tonë të përgjithshëm. Eleonora, tjetë e gjimnaz e shtetror, gjimnazi përgjithshëm, ku je fokusuar? Ta jo që të pëlqen mas shumë ti, që të mësosh, që të studiosh në shkollë? Të më drejten, dëshira jem është universitetin me vazhdu në Shkodër, edhe deri tesh, mundë me thanë që ma prirën, apo ma dëshirë kam pjesën e infermjerisë, por nuk është i lënë pas, si me thanë, edhe lënë të, si që thotë ma parë, lënë shoqënore. Se se cilja për këtyne lënëve, mendoj që është nëzitje, mënyrën e komunikimit, është nëzitje mënyrën se si ti bashkëpunën me tjerët, se si ti mund është mi ofru një nim, apo gjithë të lej profesionit që keme zhjallë në një të ardhme. Pra, të pëlqenë edhe dyja? Mund me thanë që i lidhë i mirë. A të gjuha apo të matematika? Të gjuha. Të gjuha? Po. Matematik? Po flasim. Thatë që edhe sot, Enea, thatë që edhe sot, si kur të me jepe i rasti, unë edhe sot do zgjidhja po këtë degë. Sepse më përpara, pra që në klasën 7, kanë mëndu prindit. Kanë pa prindit të këti prirje tua, apo thjesht kanë insistuar ata? Kanë pa edhe prirje që nënë më ka pëlqy gjithmonë me mësu edhe kanë thanë po e provojmë, se dherin klasë 9 mund tjetë paga shumë si ta në shkollat normale. Mande na fillojnë lëndë që nuk i kanë shkollat e tjera. Po, ka e që mirë edhe kam thanë, do vazhdojmë me nëjë këto se bëjë atë që më pëlqen me va. Pra, kryesisht me informatikë, e? Po, po, vetëm me informatikë. Qka e, ku është e vetin sot që të profilizohesh të kjo shkollë? Them që do e kryi edhe mandena shpesej që shkoj i ashtë, kryesisht në Austri. A ke ndo një talent që shef për shantë të cila lanë ose të cila të programimet, të cila pjesë, të dizenjë, apo ku di unë, të ato algoritmet, zbërthimi algoritmeve, qëka janë ato tek shkolla ju, se unë si jam hiq me mandena, të drejten me shifra, me numra. Ja, shpeshme. Ma shumë kam prirje të dizajni, se më pëlqen me kanë kreativ në të që bëjë.
Por që edhe programimin e kam qef. Cila është më vështirë? Programimi, don, varet të gjithë se cili. Programimi është më shumë logjik, kurse dizajni, jo tani janë, po them, kreativ, na që bëjnë. Gjithë se kush e shef nërsh për shemull, se nuk e në ta të njëtën perspektiv. Po, më qef kam dizajnin, personalisht. Endri? Don, gjithashtu jam më shumë të pjesa e medjes, pra website, aplikacione, por nërshë për Eneas, kam më shumë qef pjesën e programimit dhe të network-ut. Network-u është paka shumë lidhjet e rrjeteve midis serverave. Po mirë, ju, pra, Eleonora në gjimnaz përgjithshëm, dëshiron që të studiojë në Shkodër, ka prirje, thot, më shumë për momentin e shoh veten tek infermeria, sesa tek shkencat shoqërore, por që nuk përjashtohet ajo mundësi. Ujeza thot, tek mjekësia, tek programimi, Endri, Enea thot tek dizajni. Si shihni ju? Ka mundësi që ju doni pra ta zhvilloni, ta zhvilloni veten këtu, pra të marroni universitetin këtu në Shqipëri, apo shkoni diku jashtë, apo thjesht marroni këtë shkollë në mesme, sidomos ju dëmi që jeni shkolla profesionale dhe krijon mundësi punësimi ndoshta më të shpejt, duke qenë se është shumë trend, sidomos informatika, IT-t që janë më të kërkuarit sot, punët më të kërkuara në botë, bashkë me infermier edhe me mjekët. Shihni veten këtu, apo doni t'ikni jashtë? Personalisht, e kam si qëllim më shku jashtë, pakten me kërë shkollën një herë, më dhe na, pra shkollën e nalt ideja, më dhe me po, po që shkollën e nalt du se zban me kërë jashtë. Po pse jashtë? Se një të ofrojnë ma shumë mundësi që ti me mësu diqa edhe me arritë mandena me ushtru si profesion sakt edhe me pas një kompetencë mas dakove që mi siguru vedit të ardhëna, mi aftushme. Edhe e dyta të pa edhe shkollat të pakten në alta që kanë bëjnë me programimin, po thëjmë ose këta dekta e tisë nuk shofë shumë premisa ose nuk i shofë aqë të forta. Tu kanë se dhe shkolla jeme më mundësën me shku jashtë, pse jo. Pra, këtë zgjidhje edhe ti, Endri, dhe më thane shef, këtë loj zgjidhje, duke qënë se jeni të shkolla e cila të mundësën pas përfundimit shkollës mesme që të shkosh jashtë, të profilizohesh jashtë, po, specializimi i fushës teknike këtu në Shqipëri nuk krahasohet me specializimin jashtë shtetit. Për arsye se jashtë shtetit kanë më shumë eksperiencë në këtë fushë, ndërsa informatika sa po ka ardhur në Shqipëri edhe nuk është kur atë që zhvillohet sa është jashtë shtetit. Pikërisht për këtë ju doni që të... Kjo është arsye kryesore, sepse arsimi hap shumë rrugë, siç e tha Enea. Dhe në që se nuk kena një arsim të nalë, që unë mendoj që arsimi i nalë të konsiderohet jashtë shtetit, atëherë edhe vendet e punës janë të limitume. Në Shqipëri do ke synimin apo jashtë? Mendoj, me që kam bërë ata planifikimet e mija për momentin, them që universitetin, shkollën e nalë, po ashtu me një kjo jashtë. Po ama të anëta që të grumulla i dhja jo është me shfrytëzu në vendin të. Jashtë. Po me pas një rikëthim dhe me thamë. Se jashtë, sepse dhe këtu kemi, të më hanë është Universiteti i Mjekësis, ka në Shkodër kemi për infermjeri, pra e shef veten që të të shkosh jashtë, marrë shkollën dhe pastaj, pasit të marrë shkollën të këthejsh në Shqipëri. Ndrysh për lëndëve teknike, në fakt, mjekësia, infermjeria, ledekte, për oferta, kojnë bajagi ko që kojnë hy, dhe më thonë, në Shqipëni, ale nuk mundën e me lëndë pa përmanë që anë bajagi gjvillume. Por, jashtë vëndit, mëndaj se universitetin mundën me kry, tu kanë sa është një punë me përgjësi, jena tu folë për mjekësi, infermjeri, ale thëmë sa është një punë me përgjësi shumë, ale mëndaj se ne vetë duhet mu formu
një mënyrë sa më të rregullt, sa më të zhvilluar që atë që ne zotrojmë me ditë me vun në punë një mënyrë sa më të mirë edhe sa më produktive. Dhe mendon që jashtë studimet jashtë mund ta mundsojnë këtë? E besoj se po, sepse e kena po se si është, dhe më thonë, e dina paka shumë deri diku diferencimin e realiteteve që janë. A është edhe dëshira prindve që studiosh jashtë apo vesh dëshira jote? Ma kanë lënë dorë mu, dhe më thonë, më kanë thonë si tash ishte të arsyshme. Edhe unë e mendoj se më arsyshme është që me marë edukimin jashtë dhe me shfrytëzu në vendin tënd. Ti e Leonor e ke dalë në Shqipni? Po. Nuk dënë me ikë prej Shqipnisë? Për universitet. Për universitet? Po. Në Shkodër apo? Në Shkodër besoj. Shpresoj që ta kryj universitetin në Shkodër, por pse jo, është një mundësi edhe pjesën e masterit me u kryj jashtë vendit, një specializim më i mirë, mundem me thonë. Edhe në këtë mënyrë njihem edhe me Noren vetëm, dhe me thonë, jashtë vendit vetë dhe jashtë këti realitetit Shqipnisë që jina të e përjetu për ditë si përmenja dhe ujse. Pra, ti mendon që fillimisht përfundosh shkollën e lartë të universitetin dhe pasaj ciklin e dytë studime që është masteri, të mund të marrësh eksperiencë jashtë. Pra, një specializim jashtë shtetit. Po. Po, nuk është ky rreziku që ju thoni, dakor, Wedi Ujeza thotë që do shkoj jashtë, përfundoj universitetin dhe kthehem në Shqipëri. Është ky rreziku që të metni jashtë atje, pra kryeni universitetin dhe të punësoheni atje dhe të mos vini asnjëherë vetëm për pushime. Si ju duket kjo? Jeni tri, keni jetën para, po... Unë nuk mundem e quajt rrezik. Unë mundem e quajt përvojë, experience, sepse jina të po që shumica e tyre janë të synuar për jashtë. Okej, okay, është e vështirë me thonë për vendin tonë, po ka ana tjetër është edhe më vështirë për me jetu këtu. Secili prej nesh shife çort që janë degë shumë të kërkuame, 8-4 atë këtu. Tu kanë degë shumë të kërkuame, normalisht që kanë edhe pagat të mira. Realiteti mund të themi keq është që ndoshta ne jemi atu fokusuar më shumë te pagat e mira, se sa ndoshta edhe te ëndrat tamam, ka shumë të ri që janë të synuar më shumë për degët që kanë fitim të madh, por ndoshta nuk e bëjnë me dëshirën e duhur. Po mirë, dakord, po shkoni, po studioni jashtë, po kryni specializimet e tjere tjere, ju ofrohet një punë që keni një pagë më të mirë e tjere tjere, por, për shembull, Ujeza bëhet një mjeke jashtëzakonisht e mirë, një kirurge jashtëzakonisht e mirë, po them, po marr shembull, po përfiton ai shteti ku ka kryer shkollën, Ujeza po hum Shqipëria, po hum vendin jonë, po hum Shkodra. Po e njëjta gjë me infermierin, po e njëjta gjë me një shef, me një ekspert IT ose programer software nësh, apo kjo është për program të për dizajnë, se mos të nga throj. Pra, e mendoni këtë që duhet ndoshta një fije dhe mu shtërngu paksa për me kontribu me nëjnë në vend, në vendin tuj? Unë mendoj që përderi sa nuk është fillu mjaftushe më arsimi, mendoj se Shqipnia ka marrë këtë rrezik për sipër. Në qovë se arsimi ishte zhvillu atë sa duhet, atëherë nuk besoj se asnjëri prej nesh dhe në më largu për i shpisë tyne edhe për i familjarve tyne. Nuk është qëllje në këtë të rast, është të tyrim për mëllimin tëmë. Si me nëndi? Unë them që të pa të jetu për ditë në këtë vend e shofim paka shumë se si është realiteti, si funksionojnë gjanët edhe të shikar dhe koha e teknologjisë, po them, që gjithë se cili lillet me realitetin në botën jashtë, jo vetëm Shqipni, shofim diferencat që janë atje edhe këto, ose dikush për shkakun që jeton shpesh i ka rastisë me pa këtë vend tjetër, këtë vend tjetër, edhe më nëna me pa realitetin Shqipni. Edhe thjesht ideja që të pa përparimin që kanë shtetet e tjera, po marim për endimorit pakten, se një të asinojnë gjithë, edhe më nëjë me pa Shqipnin i thu diferencat në gjumë. Pra, janë gjana që shifën fill. Edhe thjesht është një synim për gjithë se cilin për neshë me pas jetën në somat letë, pra
të studiu një degë që ti edhe të pëlqen, në është edhe jo, po të pak të në disë se kemi jetu mirë. Kja është. Njëta? Unë fakt kisha me dosht me shtu pjesën që ne si vënd jena një vënd që kena potencial, po ama potencial që kena duhet me ditë se si me zhvillu. Dhe mendoj se në që ose ne marim të specializimet veçante që tregu jo nuk halo nuk e njef, ko me kanë për ne, në që ose ne këthejna prapë Shqipni, tregu ko me kanë ma i hapun, sepse është diqa e re. Duk e diqa ma re hapëve në punet edhe për tjerë që në është e anë me profilizime ma për oferta. Që personalisht mendoj se e mira kështë e kanë që ne marë në Shqipni, edhe unë shafë për misa që alë të këthimi, dhe më thonë, shafë për misë personalisht që alë ti e kënda mendën, me maru shkollën e mesme në shkollër, dhe pasaj studimet jashtë. Je të punu që është sot, që të marrë notat e mira, që të arrish? Detyrimisht. Detyrimisht dhe të më ju përkushtu që sa kohë ndi ke studim? Me sot arrish 2 orë në është, në basë të ditëve, orareve, se ndryshojnë, po një mësatarë mund të ishte 2 orë. 2 orë mësë ditë. Pra, e ke për 7 ditë e javës, apo ato ditë që ke mësim? Për ditë e mësimit, se fundjava... Fundjava në ke kështu, relax, ha? Ashtë relax. Po, për në sa dhe në sa keni orë të mësimit? Ka mas ditja, paka shumë nga ora 6, derin 8, ose 8, derin 10. Varë, dhe më thonë, mas ditja është e përkushtume për mësimit. Për mësim. Po të shkolla shtetit, se të private të morë me vesh, dherë mas dite. Po të shteti? Ne kena mësimin normalitet, mund gjasin dherë një gjysë. Ate për pjesën e mësimit mas dite, mësimit personal dhe me thanë, varet në bazë të orarit, në bazë mësimeve, sezonet e provimit. Si ke orarin të mësimit mas dite? Unë ma shumë jam dark, ma shumë për me mësun dark, për më përkushtu, ka jë edhe ma qëtësi. Edhe, por kur jemi sezon provimesh, nuk ka fort rëndësi mas dita apo ndarë, këthish dhëtë më përkushtu. Pra, a ke kështu, do më hanë, mësim sistematik, apo e futë edhe në i ditë mes, shtu, dhe përgatitesh vetëm kur vjen afati i provimesh? Po, nëllin e lekto gjonë, i banë e lekto përjashtime. I banë e lekto përjashtime. Pa, pa. E njajta edhe tek ju dy, he? Varë me që farë lëndët, po thëmë. Si e keni orari në mësimit tek? Ne fillojmë mësimin 8 pa qerek, edhe ka ditë që e marim 4-10, pra pjesën matematikë javësh. Unë përvedi ajta edhe premte dalinore 1, kurse prej të hanën dherit mërkurin jam dherin 4 në shkollë. Andaj, mas dite, keni në shpi sa kohë i kushton studimit, apo i përfundoni atë në shkollë? Ja, i kena zakonisht për në shpi, po ka disa lanë që të ofrojnë mundësin me bëa ushtrimet që i ke edhe në klasë. Por jo vetëm shpit, lajnë jafa të gjojnë një javë, dy javë, edhe mund është me përdojnë një të orë të mësimit për me i kry. Ti i shfrytëzon këta? Po, se nuk jam aq i përkushtum në është tap mull me mësu 4 orë në shpit, të kanë se mund me i kry që shumë klasë. Pra, 4 orë duhet? Po, thëmë se po, 3 orë minimumi në është. 3 orë minimumi? Qëse dhe me mësu taman gjithmon, mi kopta në lanë, se dherin 4-10 janë bagi orë kështë që. E njajta? Po, paka shumë, por ndryshe që prej Eneas, unë dalë vetëm martën dhe të premten në orë 1, ndërsa ditë e tjera jam në orë 4-10. Por, unë e shëtë nevojshme për kushtimin, për çdo ditë, edhe mas dite, edhe pse ndër njëherë përtojmë, por duhet bërë për kushtimi sepse shohim konkurencën që kena. Cila është dita ma e fështirë që përtonë mas shumë, kur vjenë shpi? E hanja është gjithmonë dita që... Pritën me shkullë, pritën me mësu, po të thejesh, e? Sepse normalisht mas pushimeve, 10 orë mësemi janë shumë qata. Dhe ma vonë marë në shpija dhe me mësu është e loshme. Sa orë në ditë nevojitet mas dite me studiu? Mas dite të pakten 2-3 orë janë të nevojshme, ndërsa ditë testit mund varet nga testi, sepse disa mund bajnë 1 orë ko për mu studiu, ndërsa tjerë 3-4. Po mirë, tashme se u fokusum të këshkolla. Ju e keni shkollat e mira, studimet
i kryeni në mënyrë sistematike, mësoni mazdite, etjere, etjere, po si e kaloni, them kështu, sepse keni vetëm ato 2 ditë të fundjavës, apo keni disa kohë, momente mazdite edhe për vete, për, sepse dhjetor, në 4 mazdite me kry, si që keni ju 2, mësimin, edhe 3 orë mazdite, du më thanë, nuk e di, se lollësh mashtë, po, dakord, e mbaron në një sër gjimnazi përgjithshëm më shtetit një gjys, vjen darkën 2 orë mas dite, po një për jullë, pra, si e kaloni atë kohën e lirë? Keni kohë të lirë? Po. Po. Si e kalon kohën e lirë, t'i Leonore? Unë thëmë drejten, jam edhe në kurse, por kur kam kohë të lirë, më nohem kurs për gjuhën Gjermane. Dhe ma, që është tash ke fillu më përgati? Paka shumë. Ha? Paka shumë. Për mikë në Gjermani, e? No, është. Që ose studion infermerin, mikë në Gjermani? No, është. E ke fillu planifikimin, pra doli sekreti, e nëzora sekretin. Qështë ja, tani? Nuk ka sekret, është realitet. Jo, qarë, po. Johan. Edhe pisen që, do thonë, në kohën e lirë, ma shumë shkoj edhe në orator, të Don Bosco, sepse jam animator aty, dhe kështu me shëtëninë aty kalujem kohën. Nuk është se fokusohen a shumë që me dalë në kafe apo ku dion. Aty mundena me luj diçka, me diskutu diçka, edhe pse ju mu formua dhe ne vetë aty. Po ti, ku jeza? Atëherë, kohë në lirë, mundena me shfrydzu, dhe me thanë mi balë i fje që e finë vetën që se mundena me thanë, edhe në është edhe ne kafe me shëqnin, ose kam edhe një kohë kurse që duhet me balë kohën për ta. Çfarë kursesh? Në piano. Piano? Edhe kimi. Edhe kimi? Pa, edhe piano kimi. Cilin e ke ma qek? Piano në po kimin? Piano. Piano. Pse sa thu me zatë nalë? Pa, fe me zatë vogël. Po i me të hatri mësusit kimis? Si e kalon kohën e lirë? Unë zakonisht i përkoshtua ma shumë funjavëve me ba që du, po mund shkputem për shamoj pjesë diqë me baj fje palester ose bashk me Endrin e Leoizën, njëna pjesëtar të këshillit të Nor Arka, bashk me Endi Ajnë. Edhe kalojmë bëja ki kohë të lirë aty të me njëni tjetërin të diskutu për tematikat nërishme të bëhë workshope. Pra është një njërë mirë që në angazhën në kohën të në të lirë që jelë. Pra ju tre jeni të këshillit Rinor i qëndës Rinor Arka? Po. Ti e të këshillit Rinor? Venor, Shkodrës. Venor, i bashkisë Shkodrës. Si funksionon kjo se ta shenë pas zjedhëm duke të? Po, të më drejten kina pas fatin sepse është viti parë që bëhet këshilli venorinor për qytetin e Shkodrës. Unë në të jam si pjestare nga që jam përfaqësuese e gjimnazeve të Shkodrës, por kina dhe pjestarë të tjerë në pozicionit të ndryshme, por se cili për tyne bashkëm mu për të si adhim mune me thanë problemet e Shkodrës në vendet nërishme, unë për pjesin e gjimnazeve, diku shqeter pjesin universiteteve, qendrave rinore, spitalit, edhe në këtë mënyrë mune na me ba dhe takime, ku i përcjadhem këto probleme të prit për zgjidhjet e tyne. A bani takime? Po, kina ba takime. Kina pas edhe takimin me kryetarin e bashkis Shkodër. Shpresojmë që gjithë gjatë që kina përcel dhe i tështë të mund të realizohet. Po, aty të qëna Rinor Arka, si funksionon kë këshillë Rinor? Këshillë Rinor? Bidheni shpesh, keni takime shpeshta, të farë aktivitete shbani atë? Takimet të këshillë Rinor Arka janë javore, pa me përjashtim të klubeve që janë persona që kanë dëshirë me marrë pjesë, mund të marrin pjesë. Çfarë në shkuptin klube? Janë klube në fushat nërishme, për shamo kena klube debatit, klube gatimi, klube shahu, janë klube ku një person mund përkushtohet për një pasion që ka edhe me e kalume tjertë këtë kohë të lirë që ka. Si janë këto? Janë dobishme për ju? Këto loj takime, shto loj klube, shto kjo këshillë Rinor dhe mishto? Mëndaj se në japat lirin që gjithë se cili me e dhanat mëndimin ton, duke e konfrontual me mëndimet e moshatarve ton,
Mësoj me u shprej, mësoj me analizu një çështje. Drejtuesit sigurohen që ne jena të lirë me atë që thojmë, edhe pa na vusi, më thonë presion që i kja është e saktë, i kja është e duhune, duke na lënë edhe atë lirinë e mendimit, si më thonë. Edhe është një mënyrë mirë që ne deri diku me kanalizua ta dijet tona, duke trajtuar edhe tema sociale ose diçka që ne nuk e marrim prej shkollave, nuk e marrim prej librit të gatshme. Është një derë tjetër që na jep edhe diçka ekstra. Pëlqen këto takime? Po. Jam them se e them me plot gojë që angazhohem pothuajse çdo herë që kena takim. To kanë se bëj minimumi një herë në javë, është edhe një mënyrë me e largu i fje mendën për shkollës, për detyrave, mendaj me shoqe, edhe të bë aktivitetet në rishme që funja është thjesht një eksperiencë që ti fitan, edhe pse jo mësën edhe gjona të reja. Do bëjmë një shkputje publicitare, do këthejmë i pas pak në studio. Ky emision mundësohet nga Novarik Academy, e pozicionuar me zyrë në Tiranë dhe qendër trajnimi në Shkodër, ofron trajnime profesionale afat shkurtra dhe afat gjata, të cilat përgatisin punonjës të aftë për tregun e brendshëm dhe tregun e jashtëm të punës, duke rritur mundësitë e punësimit të shpejtë dhe të sigurt. Me një numër të lartë biznesesh partnere të gamave të ndryshme të shërbimit, ne mundësojmë ndërmjetësimin e punës brenda dhe jashtë vendit. Hotel Golden Palace, i pozicionuar në qendër të qytetit të Shkodrës me arkitekturën më të veçantë e mëngjepsëse. I projektuar dhe zbatuar me 5 yje, është padyshim hoteli më i arritur në të gjitha drejtimet, me kapacitetet prej 66 dhomash luksoze, suita të pajisura me jacuzzi, dhoma me vaska e të tjerë, me dy sala konferencash, me pishina, sauna, palestër dhe parkime të dedikuara. Kuzhina perfekte me bazë gatime shqiptare dhe italiane. Me një bar dhe pasticeri me shije unike e shumë shërbime të tjera e bëjnë këtë hotel unik në cilësi dhe standard. Një staf dhe një shërbim sa profesional, po aq edhe miqësor, që në qendër të vëmendjes ka klientin, është një vlerë e shtuar. Hotel Golden Palace ju mirëpret. U rikthyem në studio pas kësaj shkëputje publicitare me të ftuarit e mi, me Eleonora Lumçin, Ujeza Dibrën, Endri Leshin dhe Enea Lulaj, nxënës të shkollave të mesme të ndryshme të qytetit të Shkodrës. E mbyllëm këtë pjesë të parë të emisionit deri në publicitet në lidhje me shkollimin tuaj, dëshirat e juaja për shkollim, mënyrën se si e kaloni ditën, sa janë kërkesat, cilat janë kërkesat nga ana juaj. Dhe arritëm në një fund që bëni pjesë të disa, të Këshilli Rinor Vendor, të Këshilli Rinor i Qendrës Rinore Arka, ku uleni, diskutoni për problematikat, për temat të ndryshme sociale, e tjere, që janë shumë të mira. Duke qenë se jeni në shkollat e mesme, ju keni, pranda ju shka kërkesa. E para herë, kërkesa shkollës, për të mësu. E dyta është kërkesa nga ana e prindve, që të merrin notat mira, që të shkonin në shkollë, që të sillen një mirë, etj. Po ato kërkesat e juja, për shembull, cila është një kërkesë e juaja që keni ju, duke qenë se bëni pjesë në këto takime, debatoni me shokët e juaj, diskutoni, në lidhje me ato kërkesa për Shkodrën, për qytetin, ndoshta edhe ndaj rrethit të ngushtë shoqëror që ju keni. Çfarë kërkese keni ndaj pushtetit vendor, ndaj qeverisë, ndaj drejtuesve të shkollës, ndaj shkollësve, ndaj mësuesve kujdestar, pra në përgjithësi. Çfarë kërkese, ke ti, kur del nga shtëpia për shku në shkollë, çka të shkon mend për shkak, çdo ditë që të ndryshoj diçka, ose që të bash një kërkesë, një diçka që është esenciale për ty? Nevojat janë të shi varë se ku dënë më fokusu, në qose
Një, mund të më vinë normalitesh në është transporti publik, që duhet më zhvillu pak më shumë qytetin tonë. Flas pjesa se nejna studenta edhe nuk kena drejt për patent apo... Për biciklet. Kena mundësi për biciklet, flas po... Për biciklet s'ka nevojë patent. Në kushtet motit, kur ashtë rashi ose diçka, në nëse transporti publik ashtë i nevojshëm, edhe fatkecisht ne këtu në qytetin tonë hasim problematika, sepse nuk ashtë i disponushëm. Edhe ne vetë si studenta nuk kina të orientum, as nuk dina oraret, as nuk kina të njohun, edhe mëndaj se duhet mu vu pak man sistemi me këty në i kësaj pjesë, dhe më thënë. Po kërkesa jote? Një. Them drejten, me thonë vetëm një, duket pak. Po mirë, më një thuje një herë, pastaj vazhdoj me tjerat. Po, nuk e di, me menu vetëm i diqa lidhet ka, është zingjirë kjo punë, një problem lidhet me një problem tjetër, e qysh, nuk du me thonë këshu, po, ne në fakt jena dhe brez që janë kohëna, kena pak ankesa, edhe kërkesa, edhe gjoja kërësore... Për kërkesa, se për ankesa, për staj... Gjoja kërësore për ne është zonë jonë me uni, po, këte një ta ankesa që kena, këta kërkesa që kena, me u zhvillu, me u përmirësu gjenja shkodres. Mune me thonë që qysh momentin që dalim për shpijet, rrugt ka nevoj për më regullu. Logjet e vjetra, shkodrës ka nevoj për më regullu, pjesa transportit që e përmeni, ka nevoj më përmirësu. Apo pjesë të, ashtë edhe kursia bicikletave, ka nevoj me kenë me regull, sepse shofim edhe motorët janë shumë rreziqe në shkodër, pjesa trafikut, me dalë për me shku në shkollë me që se nga qojnë print me makinë a shpisa trafikot, jo po bëhem vonë. Uja, keni në shpiju? Gjithë ditën? Po, deri në momentin që ikë për tonë shkodrën. Deri në momentin që ikë për tonë shkodrën. Pra, orarin e paradites, po t'je në shkollë nuk e din, a keja po s'ke uj. Kur e marrim vësht, kur shkojmë shpija të erë. Pra, janë një sërë, ti i përmende shumë mirë, një sërë. Janë të njërë. Ti e thash shumë mirë, zani juj, ti e thash pjesë ati këshilit vendorin orë. Sa e shefti që ato kërkesët e juja të pakhtën merën si të mirëqena, ose ato problematika që ju shfaqin këto takime që ke pasë? Fakti që është marrë iniciativa me kriju këshilin vendorin orë, mas ka që vit është kërkesë në shkodër, është një shaj e mirë, mune me thanë. Takimet që bëhen ne si grupë, janë takimet që mune na me u përgatit se si do na me paracit këto probleme në bashki. Edhe mikpritja që na është bëhen në bashki, mund them që ishte mjaft e mirë, edhe në këtë mënyrë na lënë edhe ne mundësi për me besu, me shpresu që një të probleme mund zhidhen. Okej, mundet me marrë kohën e tyne, por një ditë shkodra mundet më ba më bukur, mundet më ba të aman qytet rinor si që i takon apo si që i ka hije. A të te a i këshidhë rinor që i takoni ju të karka, i adresoni ato probleme, apo diskutoni veç me zveter? Si funksionon kë këshidhë rinor? I diskutojmë mes njëni tjetërit edhe hapen tema, edhe mund kryojnë takime, vetëm posa që është për këta tema. Dhe kryojnë alarmi shmëri, sepse nime dhe kërkesat që kanë tjertë, edhe mund t'i bajmë edhe pjesë të kërkesave tona, sepse ne as vetë nuk e dina se që dojmë. Dhe më thonë janë, atë shumë gjanat që kena ne si kërkesë që as vetë ne nuk e dina. Si nuk e dini? Nuk e dina... Më thonë janë shumë, po, atë shumë janë. Po, nuk e... Për shumë një, cila është një... Një kërkesë që unë e kam pasë për i kohë gjatë, është sepse unë kam kënë pjesë e ekipit volleyballit, u ishte një, deri vitin e kalumë. Edhe e kam pasë shumë problem që Shkodra, një qytet ku zhvillohet shumë sporti edhe të rritë janë shumë sportiv, nuk ka fusha të hapën aku një person mundet me ushtru sportin ose një vend ku një person mundet me kalu kohën e lirshëm me sport, me aktivitetet nërishme, dhe nuk e ka Shkodra. Janë vetëm vendet private si qashtë oratori, Don Bosco Shkodër, ku janë fusha sportive, por jo pjesë e shtetit. Pra nuk ka këta fusha sportive, nuk funksionojnë mas dite për ju. Pra, cila është një kërkesë jo, okay? Ose si funksionojnë ato diskutime? I adresoni dikur, pra, kemi diskutu, kemi djerë të problematika dhe e adresoni, që për shtetit vendor, apo të pashkia,
dhe ash që mund t'hallim disa tematika, po thëjmë edhe për... A keni pas takimin disa... me drejtues? Po, kena pas. Kena bë vjet, një takim me shkretarin e bashkis, ku ma për para kishim... Kina do në grupe grupe dhe kina shkru se cili grup nga një artikull për problematikat që ne si të i shofim në qytetin e Shkodrës. Edhe këto artikull i mandana i kina përdorë si opinione, argumenta kur kina shku me taku sotin e kryetarin e bashkis. Ku normal jena shprej, kina lanë kërkesat tona, ankesat tona, edhe kina shpresu që në të ardhme në kanë me na omorë parasysh. Po sot keni pas, pra në këtë periudhë si vjet, keni pas në një takim? Kena pas një takim me përfaqësues nga bashkia, ku kena fol për temën e migrimit mas shumëti. Nga bashkia, po nga... Pra, bashkia, po këshidhë bashkia? Këshidhë bashkia. Mm-hmm. Edhe ku kena diskutu mas shumëti për problematika që ka qyteti, edhe pse të rritë janë drejt largimit nga këto, edhe pse për shemë nuk duhet më nëjë. Po pse e shefti, si e shefti, pse të rritë duhen kaq shumë që t'ikin jashtë? Se jashtë, si thashe, ma parë ofrojnë shumë a shumë mundësi se sa këto, edhe të pa vendin ku jetojmë, po them, me vendin jashtë, të gjajmë strukturën, njerës, si funksionojnë gjanat, është diferencë. Edhe normal njëri gjithmonë niset me bëa që është marë mira për vedi. Dhe them se gjithë se cili për neshe din se për momentin një është në ofrojnë ma shumë mundësi së këto. Si funksionon? Qa është aja problematika që ti mas shumë të e ngrit të aj këshidri në orë ku ta koheni? E përmendë, thaj një transporti, si pas të jetë, është shumë i rëndësishëm, që nuk funksionon si duhet realisht në qytetin e Shkodrës. Tentohet që të funksionoj, por nuk funksionon si duhet. Ka vetëm një pjesë qytetit që e kap kë transport, po zonat tjera tërsisht nuk mbulohen. Po aty ku janë fokusi i diskutimeve, përmendet dhe pak më parë emigrimin, keni pas takim për emigrimin. Po pse duhen të ikin, të rritë, fillojnë qysh tani, qysh në moshën tuaj që të mendojnë që të ikin jashtë. E para, ti mendove që të shkosh të krye shkollën, pastaj ndoshta edhe kthehesh. Mendoj se një ndër arsyet e tjera është edhe pjesa që ne jena të ekspozuam ton kohën tek si përmes rrjeteve sociale apo domethënë globalizimi që është bë. Ne jena ton kohën në kontakt me channel jo është si funksionon jeta atje, është kjo dëshirë që du me e përvu atë gjanë e re, që unë i tu nuk e gjaj atë që unë e shafë se mundë me e bëtje. Në nëse është edhe që është i eksperiencet, ose kina një shumë raste që ka pas sukses më shumë jashtë, edhe dhe diku të vjene e dëshirë që du me e bëllon si e bëni a i tjetëri. Pra, e ngritë shumë bukur, the, jam marrë me sportin, me volibolin, po nuk ka terrenet hapura. A keni ndonjë, pra ti ke dëshirë që të kesh trajnë sportive që të shkosh të luash volejbol ose merresh me sport. Mos presësh rrallë, thënë kështu. Përveç kësaj, keni ndonjë kështu, them hobi me të cilën merreni, keni dëshirë? Se dakord, Eleonora e ka zgjidhur, shkon pasdite te oratori Don Bosco, kalon pjesën e pasdites aty, se është edhe animatore. Ti? Unë përvedi kam pas gjithmonë si hobi atletiken, po jam detyru me lanë prej orarëve të shkollës. Edhe që ka ka një problem është se kur vite për jula dimre që o artë të shpejt, nuk i nesë që ndritat në stadion, edhe si pasë ojo bëtë e stërvitja në orën 2 gjysë, në orën 3. Edhe në kishat po mujtëm për shkollës e jam detyru me lanë. Pra, ke lanë sepse s'ke pas mundësi ku stërvitësh? Po. Ke pas shumë dëshirë atletiken? Shumë. Po, sot, mund të aplikosh? Sot, me menu gjatë në është. Por që, jam të fokusu të shkollaj, Hermanën. Ke ndo një hobi kështu, apo veç volejbolin? Volejboli është kryesori. Normalisht, kam edhe hobi tjera, futboli, basketboli, jam marrë dhe me sportin e basketbolit.
Dhe në bazë të experiences teme nuk kanë shku mirë për shkak se fushat u detyroshin me shku në për palestra të shkollës ku kushtet nuk ishin dhe aq optimale për me ushtruat sport. Edhe gjithashtu problemin, si që thani, atë dritave që nuk i nesëshin. Pra ishin shumë probleme që më dolin rrugës që nuk lejunin me zhvillu sportin ma shumë. Edhe pëse mund kisha dëshirën e malë me vazhdu. Pra, sot nuk e vazhdan? Ja. As pak? Ja. Vetëm rastet kur luem me grupë shoqënor, ose si që... Ku luni me grupë shoqënor kur ka ato raste? Zakonisht, flasim, si që thash, shkojmë tek oratorit Don Bosco Shkoder, ose mund edhe me full me sekretarinë e shkollës tonë që më na bëhet mujtën me lujtë volleyball në palestrën e shkollës tonë. E lejojnë këtë shkolla, apo? Shkolla e lejojnë për nëzansë të shkollës Peter Maringer. Po, jo për nëzansë tje? Ja. Po në këto shkollat publike që janë ato palestra, themi kështu, keni ba prova, që të shkoni? Kja në fakt është diçka që angritë si problem këto, sepse shkollat publike nuk kanë kushtet e duhuna të palestres për me ofru një pasdite për nxënësit e shkodrës, studentat e shkodrës. Në këtë mënyrë është bërë kërkesë që palestrat me fillu rekonstruktimet e tyne, por për pjesën e shkollave private, është pak ma e fështirë për me kërku leje që me shkuatje. Se ka, se cila shkollë, qoftë nën vjeçare, qoftë mesme, ka terrenet e veta sportive. Ato a hapen mas dite? Jo, shumica e tyne jo, sepse nuk, si e thosh edhe ma përpare, nuk i kanë kushtet. Për faktin që nuk i kanë kushtet asë për ortë mësimore... Ju të shkolla ju i keni aty? Nuk i kena kushtet. Jo, ka palese? Jo, është vetëm pjesa jashtë me oborrit. Terren sportiv jashtë? Kaq. Me oborrin, zbashku me oborrin është? Po. Po, ju kohën e lirë, a pëlqen sportin njërë? Nuk është si jam në mjekë se... Qëka të pëlqen kohën e lirë ta? Anë atë hobin, atë dëshiren të anë që jashtë mësimit, jashtë? Ashtë instrument e pianos që e njeku për 11 vjetë, bëhet viti 11, dhe më thonë këtë vitë. Edhe e kam njek me kurse private, kështu që nuk është se jam forte influencume prej problematikove, sepse kojnë kanë thjesht orë të njeku në njërë private, kështu që është se kam pas një problematik prej... Pra, kështu që në momentin e relaxit ti ke pianon, pra, edhe kur s'ke shëshni ke pianon, pra ke zhjith. Në farë mënyret, po, është... Po kështu me ledzu ju, pëlqen me ledzu? Po, po. Qa ju pëlqen? Facebooku apo? Ja, flasim për likët. Momentalisht jam fazë eksperimentale, dhe me thonë jam të mundu me ledzu për shumë shkrimtarve me pasë se cila letërsi më tërhek ma shumë. Kështu që jam thjesht të eksploru momentalisht. Qëka e të ledzu për momentin? Albert Camus. Albert Camus? I huaj. I huaj. Mos e pak heret për Camus në këtë moshë, po nejse. Është shumë mirë, është zgjedhje shumë mirë. Atletiken, ke ndonjë diçka tjetër me cilën merresh, Enea? Që që thash, merrem, mundoha me shku në palestër, regulleshë që ndeja me... Se ke largë? Ja. Aty e ke? Po, po për hobi tjera nuk më pëlqen me të ndrejten edhe pjesa e video games. Po që nuk është se është rej shpesh, nuk e kam kohen. Nuk është largë shkollës të në pra, teknologi? Ja, pra, kanë gjithmonë bajnë... Jashtë teknologjis, jashtë asaj që i qimësën? Kam qef me dalë, paka shumë sportet, pra luj futbol, përqen shumë me... Po mirë, shkon me shok të terenet e hapura, apo kështu të kalqeto të përnatura? Të përnatune për kalqeto. Më të luj gjithë farë sportet, e baj me qef. Po, është problem kjo pjesa e veneve publike. Qëka do ishte një kërkes që ju, për shemull, mund t'ja drejtoshit në qovë se do t'akoshit me kryetarin e bashkisë ose me një drejtus shtetëror i cili ka mundësi për të zgjidh një kërkes të uaj, ose ato kërkesat e juja, po cilat ju ishini që janë të domosdoshme, sepse celular keni, se cili? Po. A kaloni ma shumë kohën me celular, apo
me libra, me shok, me, me kështu. Alternim, të koordinume, po. Të koordinume? Po. Pra, aty, aty. Mm-hmm. Po, pa celular? S'pan. S'pan. Pra, cila do ishte një që kemi për shembull mundësi që ju shihni që është shumë thjeshte e realizueshme dhe që është në dobin tuaj. Ujeza tha për shembull shumë burr tha transportin. Ju e përmendet terrenet sportive jashtë që mund të shfrytëzohen për terrenet e shkollave sportive të shfrytëzohen nga ju. Cila do ishte një? Po, nëse se cili nga një? Po filloj me Endrin. Është e vështirë me tha një, me thënë drejtën. Sepse janë shumë gjana që përfshihen, por si që thot, terrenet sportive janë shumë të rëndësishme, sepse në qoftë se ti dhe me majtë rinin, duhesh mi ofru edhe vene ku mundet me ushtru gjana që ata kanë pasjen. Edhe terrenet sportive, gjithashtu edhe restaurimi i shkodrës i qytet, sepse shkodrë është një qytet i vjetër, dhe është pjesa ma male e shkodrës, është e mushën me palatet vjetra që nuk janë të restaurum, edhe kjo është një imazh i keq për Shkodrën, por gjithashtu edhe për banorët që jetojnë aty. Sepse në fund fundit jena ne ata që po jetojmë këtu dhe i shohim si problematika. Unë kisha me sugjeru hapjen e qendrave rinore edhe më shumë. Dhe më thonë, ne bëjmë pjesë në qendra rinore, po mendoj se rinia tuken se jena një numër shumë i madh, edhe mendoj se duhet që me na lokalizua edhe më shumë, sepse shohim që kafet janë murë shumë i cene kohës. Edhe mendoj se një atë kohë që ne shpenzojmë kafe, mundena me e sjallë një mënyrë më produktive, po përfshi edhe vedin. Edhe mendoj se duhet me hapa. Shoqinja jote, se përmenda kafen, na u the edhe pak më parë që nga një herë edhe me shoqinë dalim pim kafe. Shoqinja jote, pra jashtë asaj që jeni tek qendra rinore. Pra shoqia jote është aty, themi kështu, kanë më shumë dëshirë të rinë kafe, apo që të vinë, themi kështu, në ato klubet rinore, ku diskutohet, ku debatohet, ku flitet, ku ndoshta luhet edhe i dorë shah, sepse pra klubi shahut, se ne kemi sportet, shumë sportet, i kemi në Shkodër shumë zhvilluara, kemi nxjerr talente, po atje duhet të shkosh, duhet të vesh ngarë, apo kështu të kalosh kohën e lirë. Dhe mi shtu, ose të flasësh për i libër, për si që jetë tani i huaj i Kamys duke lexuar. Shoqënia është... Kanë më shumë dëshirë me dhe në kafe? Paralel, jo, jina paralel, sepse më thuj, ke kisho këtë rëgaj se kush je. Edhe kisho me thonë që e cim paralelisht interesat janë të njëjtë. Dhe me thonë, e dino që i tesh është momenti që okej, okay, relax, po shkojmë një kafene, po hargjojmë, në është edhe nuk është orë produktive, po e shfrytëzojmë. Ma vonë kina atë synimin që okej, okay, po bëna bashkë, po shkrim qanë rinore, edhe paka shumë jina me interesat për bashkë, ta. Shë që aty jina tani. Ishte paka shumë njëja që tha dhe Uize, qanërët rinore mendoj që janë shumë të rëndësishme. Ne i kena në Shkodër, në fakt, por mendoj që janë edhe pjesë apo zona më periferike të Shkodrës. Shkodër janë vetëm dy, qendra rinore Atele dhe qendra rinore Arka. Edhe qendra rinore që do të bëhet Don Boskos. Do bëhet? Po, është në projekt. Mendoj që edhe pjesë periferike të Shkodrës kanë shumë nevojë për ne. Janë shumë talente atje apo shumë moshatar tonë që nuk e kanë atë mundësi që çdo ditë me ardhë në qendër Shkodrës për më bashku apo për me dalë me ne. Pra të shkohet edhe në ato që sot i quajmë njësi administrative, pra nuk ka ish komunat. Po, më shvillu pak, në këtë njërë. Që me imla dhe rinin soma tej, për mi afru, me imajt bashk në këtë njërë, edhe mos me mejt vetëm, fatkecish vetëm kafeve. Unë përvejdi personalisht, kam shumë qef me ecë me biciklet në për qytet, ose me dalë jashtë qytet në ti, po një problem që unë e kam më cërën shumë, së me thanë, është janë rrugët, që janë pashtrumet, kur në që se bjenë shi, janë rrugët e përmyto na... Po mirë, kur si një gjithë tash kanë shtu bolë tash? Kanë shtu, po a problemi që njërës nuk din ala me ecë. Pra, ke dy vetë që janë të shku, ti e to ardhë kodë me kalu, dhe të rrash me shku në rrugë. Ajo të balë mua abet atë dhe?
Okej, okay, prapo, është kursi bicikleta, është nuk është kafe, si me thonë. Pra njështë ka nevoj mu eduku, si mas përnimi tëmë. Gjo që lidhët më nejo me pjesën e qendrave rinore, që unë i shëfë si në gjo shumë e rëndësishme, të kanë se të rritë pak të në Shkodër, ka nevoj me fillu me menu i fije jashtë mentalitetit shqiptar. Atër, unë bë një pytje, ju, jeni të angazhur për shumë për gjatë kovët pushimeve, tjere tjere, që të bëni edhe punë vulletare, pra në mënyrë vulletare. Unë baj punë vullnetare, gjatë gjithë vitit, mune me thënë, ka dy vite që jam njërë të vazhdushme të qendra Don Bosco Shkodër. Kjo gjë mune me thënë që nëse e bëjmë, mundet me na nimu si cilit prej nesh. Atë nimon formimin tënë personal, njërën se si keme pas komunikim me një mosh më të vogël, apo me një mosh më të rritun, pra të formon në tënë aspektet e pse jo është me plot gojë mune me thonë formimi identitetit tënë, të kuptën se që keti talente, kuptën që keti anër, që do me synu për të ardhmen tënë. Keni provu? Kam bërë punë vullnetare, por bërë fjallë për 2 vjetëve që kam kënë me kampin e naturalistave në atë kohë. Edhe kena realizu pastrimin për 1 kilometër të rrugës në Rrugovë. Në zonën Rrugovës, në bjeshtë Rrugovës? Në zonën Rrugovës. Si të ashtë duke kjo punë vullnetare? Kalan, është gjonë ndërgjësuse, është gjonë ndërgjësuse, sepse... A me ndonë se do të duhet të ishte shtrime ma shumë, për shumë që ata bashkëmoshatarë e juj, në mënd që të zamë, i keni 4 orë pushim, po them, dhe do një të rini 4 orë në kafe, pra mund t'i ndani për gjysë, 2 orë të bani një punë vullnetare, nuk e di se ku, dhe një diçka tjetër. A me ndonë se do ishte ma dobishme? Normal që është më dobishme, sepse në fundit si të bëha një investim për vendin tonë. Ti, Endri? Unë gjithashtu, bashkë me Leonorin, kam marrë pjesë në punë vullnetare në qendrën e Shkodrës. Edhe jo vetëm në aktivitete ndryshme, po edhe në kampe, ku qëndrojmë për shkakun për 3 ose 4 ditë në Razëm, ose edhe në Velipoj. Dhe janë kampe që ne sensibilizojmë edhe rinin që janë më të vegjët se ne. Dhe e shof shumë dobishme, sepse më kanë imu shumë edhe për vedi, sepse di mamë fëmë më shprej edhe mamë mirë, sepse unë kam pas probleme me të shprejhunin publik edhe më kanë imu shumë. Këtë kanë imu, dhe bëhanë? Po. Që ta zhvillesh shprejhunin? Po. Dhe është një fitore nga të dyja paltë. Unë kam fitu që kam hejtë. A ta kanë fitu një vulletar? Po. Ma spjeko pak, ajo punë vullnetare, për shumë, qëka konsisten? Konsisten shumë gjana, edukimin e fëmijëve, edukimin fetar, edhe gjithashtu sensibilizus në lidhje me gjithçka. Pra matë mos. A vazhdo të? Jo. Sensibilizimi nuk është vetëm mos, është edhe me i tregu fëmijëve, më të vegjël, me i tregu se si funksionan bota, cilat janë problematikat, edhe mi përbalë me realitetin. Tjene? Për vedi punej, jo e në vëllënëtare, po punej në maj biznesin e familjes, pak dhe njëherë një avë që kam ko, shkëputem disa orë, 4-5 orë. Pa. Qari në kemë rëndë, e? Pa tjetë. Pa pare së punanës të baba. Ja. E shumë mirë. Po gjithmonë një ideja që me pas me aditë të vlerën para punës, edhe pse jam me fitu vetë, pasajmë lekon, edhe jam endajmë ja kërku prindve, u djen 3 herë një avë që mund dalë, pasajmë, që shvërgjej si kotë lirë. Një pyetje përgjithshme për ju. E thatë paka shumë, ju të të katër si që jeni, sotë, si që mendoni, e shini që të ardhmen tuaj do a keni në Shqipëri apo jashtë? Personalisht, unë e shofë në Shqipëni. Unë për vedi nuk jam aloj vënosën, se mund thëmë që është i fje heret, po që se shofë për qef të amin, kam qef jashtë. Endri? Edhe unë personalisht kam qef jashtë, sepse e shofë si një mundësi më të me jetu atje, apo? Me jetu atje.
sepse e shoh që një jetesë më mirë. Unë shpresoj shumë që në Shqipni. Po gjermanishtën ke fillu mi e mësu? Po ta kejnë e ti jetë aty. Unë ju falenderoj që gjetët kohë që të vini në misionin tim të. Najtë ishte me të vërtet në cij bashkëbisedimi. Faleminderit. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Në planet e juaja, në shkollimin tuaj, në edukimin tuaj dhe për të ardhmen tuaj. Faleminderit shumë. Të nderuar televizionistë, ishim së bashku me Eleonora Lumshin, Endri Leshin, Ujeza Dibrën dhe Enea Lulaj në këtë emision të kësaj nate. Shihemi të martën. Miru takofshi. Ky emision mundësohet nga Novarik Academy, e pozicionuar me zyrë në Tiranë dhe qendër trajnimi në Shkodër, ofron trajnime profesionale afatshkurtra dhe afatgjata, të cilat përgatisin punonjës të aftë për tregun e brendshëm dhe tregun e jashtëm të punës, duke rritur mundësitë e punësimit të shpejtë dhe të sigurt. Me një numër të lartë biznesesh partnere të gamave të ndryshme të shërbimit, ne mundësojmë ndërmjetësimin e punës brenda dhe jashtë vendit.